Me porosi për kandidatët për deputet, premtime për 4 vitet ardhshme, batuta për edhe ironi për çadrën e PD-s apo mungesën e opozitës në zgjedhjet e radhës. Për më shumë se 75 minuta fjalim, teksa bëri një përmbledhje të 44 muajve qeverisje, Edi Rama çeli zyrtarisht nga Durrësi, fushatën elektorale për 18 qeshorin, ku prezantoi edhe programin qeverisës për 4 vitet në vijim. Edhe pse i vlerësoi zgjedhjet e ardhshme si sfidën më të vështirë për Partinë Socialiste, kryetari i saj shprehu keqardhje për mungesën e demokratëve. Heshtje është e pabesueshme, por është e vërtetë. Partia që lindi 27 vjet më parë nga aspirata për Shqipërinë si gjithë Europa, Partia Demokratike, sot ka ikur në drejtim të paditur. Ka vendosur të dalë nga zgjedhjet e udhëhequr nga frika, një frikë e madhe, më e madhe se sa një kope lepujsh në bark nga drejtësia. Pyllur në një bunker plasmasi, prej ku i ka shpallur luftën me mullin dhe erës tërë dynjas. Pa votuar vetingun, nuk i dalin dot për para asni shqiptari për t'i kërkuar votën. Më vjen shumë keq që edhi puna direktu. Bëra të shmos që këshut mos ndodhë. Rama tha se këto zgjedhje do të donte ta kishte përball Partinë Demokratike. Churchilli thot, problemi me vetvrasjen politike është se nuk vdes, po jeton tërë jetën me pishmanin që e bëre. Ashtu le të jetojnë. Vetë zgjodhën politikën e inatit. Tani le ta vuajnë inatin e politikës. Doja shumë t'i kishim përball në 18 qershor. Jo në bunkerin prej plasmasit, se me zi prisja ti mundin këtë herë me votën e lirë të shqiptarve edhe më thellë, shumë më thellë se në 23 qershorin e 4 vitet më parë. 18 qershorin, kryeministri nuk e sheh vetëm si ditën e zgjedhjes së qeverisë së re. 18 qershorin do t'jetë dita e vetingut të popullit ndaj politikës së vjetër, të marrjes vallë Shqipërisë me emër të interesat personale dhe partijake. Dhe parlamenti i ri do ta nisë jetën me zhvokimin e vetingut me njëherë pas krijimit të qeverisë së re. Rama kishte një përgjigje edhe për kritiket e opozitës në parlamentin e ri. Kujdo që mendon se parlamenti i ri do e ketë jetën e shkurtër, nga që PD-ja do jetë jashtë saj, gabon, sepse liria e zgjedhjeve do të prodhojë opozitën e re parlamentare. Opozita nuk është asnjë flamur partie, asnjë fytyrë, as dy fytyra dhe asnjë elitë frikacakësh në krye të saj. Kreu i socialistëve nuk ngurroi të tregonte se si imagjinon parlamentin e ri pa deputetin Sali Berisha. Do jetë parlamenti i parë pas Saliut, po jo pa opozitë. Nëse 97-a ishte rrëzimi tragjik i Shqipërisë për shkak të marrëzisë Saliut, 2017-a do të jetë rënja tragjikomike e Partisë Demokratike për shkak të budallëkut të lulëzimit. Programin qeverisës për 4 vitet ardhshme e prezentuan njëri pas tjetrit ministrat, ndërsa kryeministri u kujdes të përcjellë dhe një porosi të fundit. Njësoj me ne nuk është askush, sepse ne e kemi emrin Partia Socialiste e Shqipërisë. Dhe këtë kronik nga dita e sotme, ku kryeministri dhe kryetari Partisë Socialiste Edi Rama ka mbajtur fjalimin në kongresin elektoral të Partisë Socialiste të zhvilluar në qytetin e Durrësit. Jemi kthyer, kemi parë vetëm momentet, ato momente që ti the pak më parë, shigjetat, goditjet që kanë ndaj çadrës, ndaj opozitës e kështu me radhë. Ka qenë një fjalim goxha i gjatë. Në fakt 75 minuta. 75 minuta fjalimi, ka pasur dhe momente tjera, ka pasur dhe minutat një thirrje. Minutat në vetvete janë dhunë mjaftueshme. Si? Minutat në vetvete janë dhunë mjaftueshme. 1 orë 15 minuta. O, sa po the që Basha flet 2 herë ditë nga gjysmëore. Gjysmëore pra. 82 ditë pra. Gjysmëore në një herë. Gjysmëore në një herë që se transmeton. Si në një derë. Është live në gjitha mediat, edhe shan mediat, kupton? Ata janë aty çkretët. Po të... live dhe mbyll. O del ky që
flet si, ka, si nuk... Fidel Castro, del Basha dhe shampo media. Të dy, ky thot mediat e gjirizit e Kazanit, edhe i e tjetëri shan media. Të dy dhunoj, të dy dhunoj shqiptarë. Njëri ka, po njëri është hipokrizita një artan, sepse unë po e ndisha ishin një trajqë në të njëka, në të njëtë, po janë në të njëtë në orë. Unë gazetar politika jam tani, s'kam gjëpës, nuk jam gazetar kronike, kështu që do i ndjek, jam i dënuar me i ndjek. 75 minuta është... Deri në revolucionin e shtunës që është në mendit e disave, po nuk është në faktualitetin e gjërave. Së shpoto ka kanale dhe unë po i ndisha sot, se tani, ata ndajmë, të lutem se është hipokrizin, të ndajmë nga fakti. Dhe të kjo që Artani me të drejtë tha që të dyja palët dalin dhe thonë mediat e Kazanit thotë Rama dhe fake news mediat e Kapura thotë Basha. Po mua më duket dhe më korrektoni, më korrigjoni nëse kam gabim, ka të drejtë Basha, sepse po i ndiqja sot të dy ishin të dy paralel dhe asnjë prej televizioneve informative nuk guxoi e futi vetëm News 24 e futi split screen për ndoshta një minutë, pa zë, dhe pastaj pjesa tjetër ishte roz e gjitha në këtë republikën tonë. Me këtë do propozoj të inserti tjetër. Rozës ishte më i rëndësishëm, ishte më i rëndësishëm fjalimi i djeshëm i Bashës. Ishte më i rëndësishëm fjalimi i djeshëm dhe dje ka qenë në prezent në të gjitha mediat informative tani, në kohë reale. 75 minuta. Unë nuk e di se kur është themeluar. Ishte 30 minuta i tjetri, sa ka folur. Nuk po fliste më tepër ndoshta ishte. Nuk e di kur është themeluar Teatri Kombëtar, diku në fund, ndoshta fillimi fundi i viteve 40, fillimi i viteve 50. Po të marrësh të gjitha monologjet e aktorëve të gjitha dramave dhe monodramave në Teatrin Kombëtar, nuk besojnë që e arrin sasin, cilësin pa tjetër, po sasin e monologjeve që ka recituar ai burri që sa po dëgjuam. 75 minuta, 90 minuta, 80 minuta, 55 minuta, monolog do me thënë me fol vetëm ti, me fol me vetën. Ndjekim dhe Bashën me fjalimin e djeshëm që unë mendoj që është fjalimi i parë programatik që i ka bërë për Republikën e Re. Bashë u sa duash në ato që thotë. Po merrem me minutat, po merrem me përmbajtjen. E ndjekim këtë të Luizin Bashës. Nga çadra e protestës, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka shpjeguar për herë të parë dje se si do të jetë Republika e Re. Për kreun e opozitës do të ndryshojë çdo gjë duke filluar që nga anullimi i koncesioneve, taksat e bizneseve të vogla, rritja e pensioneve apo edhe zgjerimi i skemës së atyre që përfitojnë ndihmë ekonomike. Do të marrin fund ajo kast oligarkësh, ata 5 apo 6 miliarderë në kurrizin tuaj, që fryen si shushunjat me tendrat dhe koncesionet e parave tuaja. Sepse këto koncesione do të marrin fund qorën e partë të Republikës së Re. Plot 250 milion euro vit për vit të koncesioneve korruptive do t'ju kthehen shqiptarve, do t'ju kthehen pensionistve, të cilët në Republikën e Re do të kenë pensionin minimal 250.000 lek në muaj, duke përfshirë biznesin, i cili do të ketë garancit e klimës më konkurruese në rajon, taksën më të ullët në rajon, taksën e shesht 9% që të ndez motorët e ekonomisë bi 20.000 familje që janë hequr padrejtisht nga ndihma ekonomike. Dhe mbi 70.000 të tjerë, atë që ju jep me një dorë, ju a merë me dorën tjetër, duhet ta din se në Republikën e Re se faturat e energjisë deri në 300 kW dhe faturat e ujit për konsumin jetik do të paguhen nga buxheti i shtetit për të gjitha familjet në ndihmë ekonomike. Ndonse deri më tani Partia Demokratike ka deklaruar se nuk do të marrë pjesë në zgjedhjet e 18 qershorit, zbërthimi i Republikës së Re, a është në të vërtetë një ndezje motorësh edhe për opozitën? Nazarko, jo, me që ashtu dhe do kaloj të Belinda. Unë jam marrë me qadrën kështu si mjetë lufte politike dhe e kam qytë qesharake qoftë kur u përdorë nga opozita e Ramës, qoftë kur tani që përdoret nga opozita e Bashkë, për si instrument lufte politike. Sepse mendoj që
lufta politike dhe me shembujt perëndimor dhe me shembujt e demokracive lindore ofron plot rrugë alternative të Çadrës. Domethënë edhe kopimin vetvete është mungesë fantazie. S'pari. Së dyti, kjo lloj çadre, përveç që është qesharake në sy të perëndimit, të çdo lloj perëndimor, përveç që pengon qarkullimin e lirë etj etj, përveç që ishte një lloj ure lise që kacavirët njëherë nga parlamenti, njëherë nga ana tjetër nga kryeministria, është në një farë mënyrë që ose referohemi fushatës, është sinonim një fushate parazite. Qa do thotë kjo? Pas tre vjetë ca, dhe më thënë një loj profili relativisht të ullët të luftës politike, jo në termë institucional, kemi paprit pasi koncentrim në 75 ditë, dy herë nga gjysëmore, të fushatës në një vend. Në qofë se fushata është sinonimi lëvizjes, i prekjes realitetit konkret të qytetarve në... tani paprit mas të sillë qytetarët aty të Çadrës. Do është një loj sinonimi dembelizmit. Do më thënë, ti një dit je marrë me qytetarët e Elbasanit, dit tjetër e marrë me artistët, pasaj e marrë me ungarezët e Orbanit, pasaj e marrë me italianët e Tajanit, ku du se qëfarë. Pra është një shëmbull, do më thënë, parazitizmi politik. Dhe, sigurisht, Basha është një oratori mirë. Basha është një oratori mirë. Ka patur rastin në mënyrë të koncentruar në terma kohor që të zhvilloj këtë oratori në një regjistër tjetër, në një kopje të Trumpit, i cili akuzonte mediat tradicionalet të pushtetit. Duke arruar një gjë që ajo që ka thot ai për oligark që kontrollojnë mediat, është pasoj një modeli pushteti që ka kultivuar në fillim ai vetë, dhe më thëmë Berisha bashkë me të, dhe që tani e zotron Rama me gjithë metër. Pra është pasoj, duhet, dhe më thëmë dhe Basha është një loj artefici, një loj autori bashkë me Berishën i këti loj modeli, dhe më thëmë, i këti loj kapitalizmi që njerës caktuar, përshkak të raporte privilegjuar me pushteti, përshkak pozitës në treg, fituar nga privatizimet, nga raporte të privilegjuar, kontrollojnë media, cilat janë duar pronarësht, kërësisht fushës në dërtimit e gjithë tjerë. Pra është një model që Rama e ka bërë, o e ka bërë bashkë me tjerë. Kjo është një analize e periën e dy ditëve. Ta shti shkoj, dje, ajo, si që në të zëmohu... Kjo është gjua në cilëm Basha është tërheqës, Basha është tërheqës. Dëmën, nuk ka... është tërheqës, është tërheqës. A, është tërheqës. Kur Basha është propozitiv, se shikonë që ndodhë, Basha është jurist. Unë e kuptoj pozitën denonciatore të Bashës, edhe për luftën ndaj drogës, se nuk jam tërsisht kritik ndaj asaj që ka arritur Çadra, po e shpallim Çadra si metaforë luftë politike. Ka arritur, megjithëse utopikisht, një lloj si Sizifi, ka arritur që të krijojë një lloj ndjeshmërie, po e quajmë ndërkombëtare të dinë më mirë se sa Basha trafikun e drogës, kultivimin e tij, se është droga është dukuri ndërkombëtare për shkak të konsumit. S'mund ta konsumojnë shqiptar 8 tonë, 10 tonë sa ka vendit. Ata e din, ka arritur të krijojë lloj ndjeshmërie, ka arritur të nxis lëvizjen radhë të policisë, apo jo, se fund ata policia ka arritur të zvendësojë një 4-5 ministra, ka arritur që të shkohet tek ajo që quhet platforma me Kalister ku ndrua gati gjysma e qeverisë, ju dha KQZ, ju dha një pjesë KQZ. Ka arritur shumë çka. Këmbgulja që po vazhdohet tani pas gjithë atyre koncesioneve është duke e përplasur Bashën me gjithë miqtë e tij, me gjithë aleatët e tij dhe ne nuk po kuptojmë asnjë mendje arsyeshme, nuk po e kupton se pse po e bën Basha këtë. Edhe, domethënë, po ruhet konspiracion për qëllimin. Një herë besohet, gjysmën e ditës besohet që ka arritur marrëveshjen me Ramën. Ë, atje në ato dhomat e për... Gjysmën tjetër pasaj del vërtet, del Berisha që denoncon atë që është arritur. Këto një situatë nuk po kuptohet. Në fakt ne kuptojmë sepse unë mendoj nisur nga bon sensi, që një politikan si Basha kur, me formimin që ka, kur nuk do shkonte në qëse do ishte i lirë për zgjedhjet e veta, që të bënte atë që bënte, përdori atë gjuhë që përdori, të përplaset me numrin 2 të partive populore në Evropë dhe zvendësuesin e Merkelit. Pra të krijoj armiqësi të tilla me politikanë më të rëndësishëm europian. Madje tashmë ka mbaruar dhe fabula sipas cilës shikoj se të europianët nuk i din mirë të punë, po e kam mirë me amerikanët. Po përplaset me gjithë bashkësinë ndërkombëtare, se shumë mirë
Lela e gjeti atë që ju referuam ambasadës amerikane për të interpretuar situatën e ka rrezik ka ndodhur kështu. Atë e le të gjejnë vendosin sistem referimi për të që po bën bashkë. Çfarë thot bashkësia perëndimore, kancelarit, kur them kancelarit, kancelarit nivelet më të larta. Mekalistej ishte njëri kancelarish. Zigmar Gabrieli, numri 2 i qeverisë gjermane, ishte kancelari. Çfarë thon ambasadorët britanik, holandezi nëse doni, me që luri shtetet tonë. Gjermani, Amerikani, Amerikani nga oborri i ambasadës. Pra është duke u përplasur me gjithë bashkësinë ndërkombëtare. Për çfarë arsye? Është duke bërë që duket Rama si miku më i madh i perëndimorëve. Tonë që s'është e vërtetë. Basha ka qenë realisht, siç u duk edhe nga telefonata që mori 22 korri kur votua Vitingu, i mbrojtori, protezheja i kancelarive perëndimore. Pse kemi arritur këtë situatë? E gjitha kjo është një favor të Ramës. Është një favor të Ramës. Po pse kemi arritur? Sepse unë mendoj që ai komandohet nga një grup ekonomik apo politik, pushteti, në kryet PD-s, i cili thotë që kjo është linja që pengon disa procese spastrimit pushtetit gjyqësor dhe pas pastrimit pushtetit gjyqësor të arritet spastrimi pushtetit politik. Unë për vete, sa më takon, mua nuk shoh ndonjë përplasje. Kurfar përplasje e mes bashës i udhëheqës i opozitës me faktorin ndërkombëtar dhe pse nuk e shoh? Nuk e shoh sepse më duket mentor si kur përplasja ose mosqasja ose fërkimi, mostakimi, nuk e di, mund të gjejmë terma sa të duam, nuk bëhet në terma politik. Unë them që bëhet për paradigmën e stabilitetit kundër demokracisë. Dhe Basha, siç perëndimorët kanë zgjedhur të mbrojnë paradigmën e stabilitetit, Zoti Basha ka zgjedhur të mbrojë paradigmën e demokracisë. Tani hajde gjeje ti se kush ka të drejtë. Ai që mbron demokracinë apo ai që mbron stabilitetin? Dhe ky diskutim bëhet teorik dhe vazhdon pafund dhe nuk dua ti rri më. Dua të flas pak për Çadrën, çfarë ka sjell Çadra. Çadra ka sjell gjën më thelbësore, të cilën tashmë nuk mund ta shmangim, që ne po flasim për gjëra, po i marrim seriozisht, po i konsiderojmë gjëra që deri dje ne shumë prej nesh, jo të gjithë, qeshnim. Dhe kryeqeshësi kryesor, kryeqeshësi i madh ishte zoti kryeministër, zoti Rama. Dekriminalizim, ka kriminal në bashki dhe në parlament. Ha ha, qeshte më të madhe. Doli që pas kishka patur. Dhe ja ku i kemi, kanë ikur, janë burgosur, janë hequr nga listat, janë në ndjekje e me radhë. Para Çadrës to, bëmë pra, ajo që më rezulton mua, kemi një qeveri që fletë për reformizëm të madhë, reforma të paana, dhe më duket se në këto 4 vjetë të vetme në reform në këtë vend, si pas me edhe mund t'jem i gabuar dhe e pranoj margjin e gabimit si kur t'isha sondaj, është reforma që e ka bërë paradoksalisht opozita, dekriminalizimi. Nuk shohun ndonjë gjë tjetër thelbësore të arritur në 4 vjet qeverisje. Është triumfaliste për opozitën dhe keq për Shqipërinë dhe për qeverinë që opozita arrin që të sjell duke qenë jo në pushtet një gjë kaq thelbësore. Dhe vim tek e dyta, që është edhe kjo është paradigmatike dhe është reformizëm i madh. Nëse Zoti Basha arrin me i dalë në krye kësaj që ka nisur, që është zgjedhje të lira të ndershme, të pajtohemi, mentor, ti bie dakord këtu me mua, më falë se po drejtohem me ti, që në këtë vend kemi pasur vazhdimisht zgjedhje të cënuara. Raportet e gjitha organizmeve ndërkombëtar kanë lexuar të nesërmen apo të pasnesërmen e zgjedhjeve, që këto zgjedhje ishin të pranueshme pak më të mira se ato paraardhëset hahen. Shtyhen, po nuk bëjnë. Nëse Zoti Basha e solli dekriminalizimin, kur them Zoti Basha se nuk dua të tingëlloj kështu si... Po për marrëveshje fjalë them opozita. Basha, opozita. Jam duke thënë opozita, dhe kur them opozita nuk jam duke thënë vetëm Partia Demokratike, jam duke thënë dhe ata burrat shumë të mirë për shijen dhe stimën time, që po i rrinë kësaj beteje, që është Agronduka, Nardoka, Dashamir Shehi, Fatmir Mediu e ndonjë tjetër që mund mos më kujtohet më parë. Pra është Vangel Dule patjetër. Është ekspo ai. Edhe nuk e di. Është një kauz
që po fitua, janë dy fitore që unë them që i shkojnë avantaj shqiptarve dhe as bashës dhe as opozitës, por rinë me ne. Dhe më të kreditohen në ato accountet, logarit e Shqipërisë dhe rinë aty. Uroj që të bëhet dhe kjo e dyta. Falë, po... Jo, ta kaloj të sulo. Ose me qënë zërë shumë drejtu dhe porit, një gjërë dhe kaloj të sulo. Dekriminalizim është vërtet një arritje madhe, por u arrit me ligjë. U arrit në salë parlamentit. Një ligjë që... Kurse sa i takon zvotës lirë, apo zgjedhjet lira, nuk arrit me qadrë. Arrit me reformë, me reformë të kodit zgjedhor, me reformë që do mundëson të edhe një partije që do kryoj nga hiqi, sot, dhe të bëj e para, si që ka ndodhë ku do në lindje. Por në këtë gjë, në këtë situatë që është sot, të dy palët talën me votën e lirë, edhe PD-ja edhe PS-ja, sepse reforma reale kalon nga ndryshimi kodit zgjedhor, nga komisione jo partijake, nga numërim, po, dakord, edhe elektronika, po në i formë tjede, po që të mos në shkoj kostot e numërimit si në shtetë e bashkuat e Amerikët, dhe nuk arrien në përmjet në i beteje që bët në qadër, që nuk është institucion në fundit. Çdo lloj ndryshimi bëhet me ligj, bëhet në parlament. Ariot. Me thënë, tre janë në rrugët në cilat atje ku lamentori mund të kishim marrë garancinë e zgjedhjes dhe mund të kishim zgjidhur krizën tremujore politike. Është protesta masive, është konsensusi ndërkombëtarve ose marrëveshja politike që do zgjendhin dy liderët bashkë. Tani, fatmirësisht dhe fatkeqësisht njëkohësisht, Partia Demokratike arriti te pika e tretë, te marrëveshja në tavolinë. Dhe nuk mori pak, sepse dy të parat nuk i ka. Nuk ka konsensus ndërkombëtar dhe nuk ka masivitetin që kërkon fitoria e kauzës. Jo, për të fituar atë që kërkon opozita. Që të mund t'impononte. Po pra, të mund t'imponoj, po ike në kryeministrit. Po pra, ike e kryeministri bëhet me 50.000 veta ditë për ditë në shesh. Për 3 muaj, 4 muaj, 5 muaj. Ka shëmbujt për këtë. Ajo që që diti dhe ajo që është e papranueshme për shumë kënd, është se para 10 ditësh, Zoti Basha ka refuzuar një marveshje që as e kishte menduar para 18 shkurtit. Ka marë 4 ministra, në basi i kishte equr 4 ministra tje për fytyroni. Pra, Zoti Gjafa që sot është ministri i brëndshëm, do ikte. Dhe teza e opozitës për kanabizimin e zgjedhjeve, do konfirmoj. A do luftoj se thotë Zoti Basha, i parimet ishin të mira, po substanca nuk ishte. A do luftohej, po më pyes, a do luftohet kanabisi, a fitohet lufta me drogën me një qeveri, deri në shtator, që thotë Zoti Basha? Por, a i do arrinte konfirmimin e tezës vetë. Shqiptarët do merrnin verdiktin që po, opozita ka të drejtë për këtë dhe majoranca po gjobitet nga ndërkombëtarët dhe nga opinioni i brëndshëm. Dhe nuk ishte pak. Në mënyrë të çuditshme e ka refuzuar. Këtu e drejta ka kaluar nga krau tjetër. Se Zoti Basha ka refuzuar një gjë që as nuk e mendonte kush se në mund ta merrte. Tjetra, ndërkombëtarizimi i çështjes. Ndërkombëtarët është e vërtetë ajo që thot mentori, kanë qenë tërë kohën në favor të një zgjidhje në tavolinë në favor të zgjedhjeve të 18 qershorit. Po pse? Për vettingun. Qëllimi i tyre kryesor është vettingu. Dhe këtu Zoti Basha dhe Partia Demokratike prap ka deficiencë. Sepse kanë mbajtur për 3 muaj rresht krahas bërjes publike të një fenomeni shumë të keq që është kriminalizimi i zgjedhjeve dhe mosvotimin e ligjit të vettingut, të drejtësisë. Dhe ndërkombëtarët me konsumimin e vizitës së zëvendës ndihmës sekretarit do t'i çojnë zgjedhjet në 18 qershor, do t'a japin verdiktin e tyre, sepse prioritare për ta nuk janë qeverit, Rama apo Basha. Për ta është e rëndësishme të bëhet vettingu. Dhe pastaj llogaritë shqiptare mund të zgjidhen më mbrapa, një vit, 6 muaj, një vit e gjysmë, nuk ka rëndësi. Dhe e fundit me mos pranimin e një marrëveshje, askush nuk e di çfarë do jetë 19 qershori për opozitën. Edhe për qeverinë, edhe për vendin. Çdo jetë për opozitën 19 qershori dhe për qeverinë. Nuk e di, është jashtë sistemit. Është jashtë sistemit kushtetues. Nxjerrja jashtë sistemit kushtetues është e pallogaritshme. Kush mund të thotë nga 600.000, 700.000 zgjedhës që ka opozita do votojnë 300, 200, 100, 700, 600? Kush e thotë dot këtë?
LSI-a është duke bërë kërdin, PDU-ja është duke bërë kërdin në duke bërë kërdin në anëtarët e Partisë Demokratike. Është duke i marrë. Po sigurisht. Monika Kryemadhi tha dje që nëse nuk doni që PS-ja votoni LSI-n, Edi Rama kryeministër votoni LSI-n. Do thuash që këta janë vetëm për një palzgjedhje. Dakord. Po do ta lë Partia Demokratike, do të thënë ka ardhur në pikën e rrezikut aventurës që ka do ta lër veten në dorën e do shkojnë apo jo shqiptarët. Demokratët thonë nuk do shkojnë shqiptarët, socialistët thonë do t'i nxjerrim se gjithë fushata për këtë do bëhet. Nuk do ketë më fushat. Kjo ishte e para dhe e fundit besoj për në temat në premtimet në platforma ekonomike ekonomike ligjore. Do jetë do ketë 18 qershor normal apo jo dhe çdo jetë 19 qershori. Elina. Po, nëse kam një kritik në fakt në lidhje me çfarë aksioni opozitar ka bërë deri tani, është që i ka munguar një lloj qartësie mbi objektivin final. Dhe tani jemi në një moment kur objektivi final ata thon zgjedhjet lira. Jo, në kuptimin e gjës se si të mbrin tek zgjedhjet e lira, pa rrugës, na bëjnë të qartë se si do të mbrin. Pak të kryeministrit, mjeteve, rrugës. Dhe për mjetet po thua. Jo për kërkesa. Mjetet, rrugën, një plan të detajuar që ja kanë borx shqiptarëve, audiencave, publikut si akt komunikimi. Kjo është një shumë e mirë, po këtu kthehemi prapë tek ajo pika që kishim, fal që të ndërpreva, po kthehemi prapë tek pika që kishim pjesën e parë. Sa po ndërtoj argumentin, po ti s'do të mlesh, dakor. Jo, jo, po tek ajo pjesa, tek pjesa e parë kur po flisnim, domethënë, në qoftë se këta vazhdojnë me protesta paqësore, në qoftë se mbledhin dhe 50.000 veta, siç tha Arioni, 50.000 veta, po vetëm për një ditë, dhe jo, se për një ditë mundin mbledhin, dhe i kanë mbledhë gjithmonë. Puna është çfarë mbledh për ditë për t'u imponuar që të mos kesh më këtë kryeministër dhe këtë qeveri dhe të shtysh dhe zgjedhjet dhe të arrish në një pikë tjetër që ti do. Por në qoftë se nuk i bëjnë këto, atëre, a është varianti i dhunës, varianti i vetëm i cili e destabilizon situatën dhe mund ta bllokojë 18 qershorin? Unë nuk e di nëse kjo është zgjedhja e mbetur ose karta që ata kanë në xhep momentin e fundit. Jam parë pjesë e kulisave dhe nuk e di se çfarë ndodh atje. Pra, duke arsyetuar, si mund ndodhi ndryshe? Ky mund të jetë një hamendësim, siç u hodh këtu që në fillim të emisionit, është një nga hamendësimet. Unë uroj që mos shkohet këtu dhe besoj që do ketë qartësi në vazhdim edhe 13 maj do shikohet se si do shfaqet, se si do paraqitet. Dhe besoj që ne patëm sot në forumet UET të ftuar Malinda Bregu, një eksponente e Partisë Demokratike, e cila është kritike, dhe e quajtje konsideroj gjithashtu si që konsideroj edhe nga parafolsit, si një rast shans të humbur atë marveshjen që u propozua nga McAllister, dhe nuk jam në gjëndje nga që nuk shikohet është një cicmic i vërtet, edhe gjithë diskutimi që u zhvillua në auditore sot me eksponenten, ajo nga brënda një kërkuam pytje të dim se qëfar ndodh atje, nuk kuptohet shumë qartë në fakt se qëfar ndodh, qëfar diskutime shka, duhet ketë mëte për transparentës, besoj. Për flasim për institucion, i cili rivalizon, është alternativa që konkuron këtë që është në fuqi, e cila është kritikuar si alternative vjetër, që nuk ka dialogun e tjerë, te Basha si figurës res e kemi pritur që të ketë më tepër, transparencë, komunikime, të natyrës lirshme, për aspekte që lidhen me çfarë kanë mendje të bëjë ai, dhe të bindë më tepër. Fakti është në fakt që tani është një momentum jo shumë pozitiv. Për Bashën? Për Çadrën, për Bashën, për... Duket sikur revanshi është i Ramës, është i qeverisë. Dhe ai e shpreh Rama që pam, me atë qetësim, në krahasim me Bashën, prandaj s'm duket shumë bindës dhe nuk më rezonon frymzues në tezat e ti Basha, në retorikën e ti Basha, sepse shikoj që ky teatri është kthyer te ligjërimi i tallos, përqeshës, arrogant, që do të thotë se është fitim, është ka fituar një betejë sot në fakt, nga njëra ose do fitoj gjithë luftën. Nga njëra anë me që ndoqja me vëmendje sot, siç kam ndjekur dhe Bashën dje në fjalimin e tij. Dy borxhe kishte sot Rama. Shigjeta për tallce, për këtë opozitë e cila humbi shansin e saj dhe duke cituar atë po del në formë tragjikomike nga politika dhe nga historia, dhe nga ana tjetër thirrje për përulësi ndaj qytetarëve dhe ndaj edhe le të themi pak kënaqësisë dhe
që nuk është merak i zotë. Dëshpërimin që mund të kenë. Që nuk është merak, nuk është merak. Po them dy borse merak, ja ata nuk e më qenë se ishte në aktivitet sot në dorë në lajme ka parë vetëm këto që kemi përzgjedhur ne nga retorika më sa një. Po ja thash këtë gjë për meqense bëre analizën retorika më sa një në komunikimin dhe një kupim për publikun do të thua ose për elektoratin. Porosit që jepte ndaj deputetëve ishin, dëgjojini, mos i flisni me shifra, por tregojni punën, por edhe dëgjojni për ato që nuk i kemi bërë, dot, dhe që do t'i bëjmë 4 vjetët e ardhshme. Kjo ishte paga shumë. I mirëpritur në këtë pjesë të ligjërimit, padyshim, i mirëpritur në këtë pjesë. Dhe ne do ta marrim më fal. Okej, vetëm ta kisha përfunduar. Paradoksalisht Rama është njeriu më interesuar se Basha për të pasur zgjedhje me PD-n. Absolutisht. Edhe mbas. Këtu jam me Sulën dhe them, ai kur është duke projektuar ato që thoshte sot që çfarë do të ndodhë nesër, se sa gjynash që s'po vinë këta, se jam i marakosur shumë, është thjesht është komportimi, është tani ai kaloi hera e vetme që ai kaloi nga monologu në dialog dhe ishte duke dialoguar me hijet e pas 18 qershorit. I vetëm rast kur ai doli nga monologu dhe u fut në dialog. Pranoi një partner si akt dëshpërimi tani në këtë rast. Pranoi një partner në bisedë dhe ishte çfarë është Shqipëria, më si është situata pas 18 qershorit. Nuk është situatë se ne e kuptojmë, është do të jetë e para qesharake në më të paktën e vet. Nuk mundet unë gjova pak Arionin në argumentin e se si po rrëmbeve, ja rrëmbeve ta mbyll të argumentin Lela, se lutem edhe do kthehemi. Ja rrëmbeve Belinës ta mbyll argumentin dhe do. Lela është përfshirë shumë tek politika e nxehtë, ndërsa unë jam në qasje pak më, dua ta shikoj pak më ftohtë, me thënë të drejtën. Kështu që prandaj nisa me regjistër kritik. Po kur vjen puna, unë nuk i besoj kësaj tezës që ai e ka qasje të dëshpëruar dhe Rama e ka qasje të dëshpëruar, besoj që është një qasje vetë kënaqur, ndryshe nga Lela, po kam një opinion dhe një perceptim. Është Ramologe Belina. Kam një perceptim, kam një perceptim tim, ja prit se do t'i përgjigjem kësaj pyetje më vonë. Pra, kam një perceptim timin për të që me këtë lloj gjuhe arrogance kush kthyer edhe nga studimi që i bëjmë komunikimit tij verbal, edhe pjesës së veshjes, e gjithë detajet ja kush kthyet regjistri vjetër, Rama i pakujdesshëm. Në thonjza, Rama po nëse, ta, që është i kujdesshëm. Në çdo detaj, vetëm jo, në kuptimin e çfarë që hoqi dorë prapë nga kostumet, nga pjesa e kronizimit, sepse është kthyer te një regjistër më lojtar, më argëtues, më zbavitës, më spektakolar, që ai e përdor zakonisht kur hyn në fushat seriozisht. Prandaj unë nuk dua të them që ai nuk është i kujdesshëm në këtë aspekt, po ka hequr pak dorë nga kodet shumë strikte dhe të rregullta, që më duket se po bëhet gati dhe po i merr seriozisht dhe po futet edhe këto zgjedhje. I vetëm, po futet i vetëm dhe e shikoj si akt megalomanie e gjithë me radhë këtë pjesën e shfaqjes verbale dhe jo verbale që spektakli që ka ofruar. E dëmton apo nuk e dëmton kjo megalomanie? Po me sa duket ka, në raport me kundërshtarin dhe në raport me publikun. Me sa duket ka sondazhe të dhëna që japin vetbesim ose ka bërë kalkulime, është i sigurt ka sondazhe në lidhje me opozitën. Jo, po bashkësia ndërkombëtare nuk është ajo që voton. Po jo, më pa opozitën çfarë sondazhe. Ja. Ta shkoj vetëm zëdhës pa me kët garoj. O Alban, tremur që do të bëjmë shapka. Shumë fidenca i vjen nga matematika e thjeshtë, me sa duket, ëh, nga matematika e thjeshtë. Fitoi unë vetëm pa kundërshtar, fitoi edhe unë gjithë. Po, sikur pam listën se si kanë vendosur emrat e vet, që kanë vendosur 6, 9, 7 etj me radh, është një akt dhe unë besoj që kjo nuk rezonon fort pozitivisht tek elektorati i edukuar, demokratik, i cili aktet e tilla të vetbesimit tepruar, të arrogancës, të monizmit që shfaqen, se kështu është komentuar këto kohë, si komunikimet me një gjuhë monize, mund t'i ndëshkoj, mendoj. Elektorati gjithmonë i balancuar, i kujdesshëm, që unë besoj që ekziston në Shqipëri, se ne po mendojmë si turma ende një pjesë të mirë të qytetarve dhe të njerëzve. Mendoj që ka kualifikim. Demokracia, mediat e kanë bërë këtë gjë që kanë informuar më tepër edhe kanë brujtur më tepër mendim edhe kritik edhe analizë. E shikoj në gjitha mjediset përreth, jo vetëm tek studentët, por edhe në gjitha mjediset sociale, ëh, që kanë një dozë kriticizmi të lartë për këto shfaqje. Vetëm se mos harrojmë që zgjedhjet dhe arroganca, situatat, njerëzit mblidhen o në njërën anë o në anën tjetër. Arroganca ka qenë gjithmonë një kartë e rrezikshme për të luajtur dhe djatha ka humbur shumë nga arroganca e ministrave, ish-ministrave,
ministrave të vetë tjerë kur me daljet e tyre, me komunikimet e tyre, qoftë edhe me retorikën dhe me ligjërimin që ato kanë, se politika, siç thon Gjela, verb është ligjërim është në fund. Okay. Në fund fare. Për çadrën, ta them një gjë se më gatuan. Për çadrën. Për çadrën dhe do e kaloj dhe pastaj do e kthehemi në pjesë fundit me Sulon edhe me Elin. Simboli i çadrës është një simbol i cili unë nuk e shikoj si banal, është i zakonshëm, nuk është ndonjë, le të themi, regjistër gjetje jashtëzakonisht e rrallë. Provizor i përkohshëm, por unë mendoj këtë gjë që megjithëse kam kemi diskutuar dhe me studentë dhe me në kuptimin e marrëdhënieve publike, do ishte mirë që të kishte lëvizshmëri mentor, pra të vendosje dhe në qëndra tjera, mendoj që intensiteti vendosjes aty përball karshi kryeministris, në fakt i ka dhënë rëndësinë e agorës, e mesit qytetit, e ka bërë më vlerore, dhe në fakt, me që si referova Ngjelës, prapë Ngjela ishte ai që thoshte si e lejon Rama këtë ditë, si e lejon Rama këtë akt, pra ka pas një efekt, ka komunikuar, le themi. Pastaj arritjet e tjera që ka bërë çadra në aspekte të marrëveshjeve, përdesa shkoi tek propozimet që u bën, janë gjëra për t'u përmendur, por u than këtu dhe nuk dua që të përsëris. Publicitet, Lela do kthehem më herë me ty, dhe jo shkurt, po më gjatë. Publicitet rikthehemi.